Janë këta besimtarë dërvesh të tarikatit Sadin e Gjakov, të cilët përbëjnë zeqër në teqen e Sheh Eminit. Ky ritual dhe të jeti përdeqen për ta për gjatë 10 ditëve të muajit Muharrem. Gjatë zeqërit lexohen histori, këndohen ilahi në gjuhën Shqipe dhe Arabe, këndohet Kur'an e praktikohet edhe shpimi i trupit me zarpë, por pihet edhe qaj. Matemi, apo agjerimi që mbohet për gjatë këtyre ditëve, bëhet për shkak se në vitin 61 të Hijrit, në vendin e quajtur Qerbela, ra dëshmor nipi i pejgamberit Muhammed dhe djali i Hasret Aliut, Huseini, së bashku me pasuesit e ti të cilët luftuan kundër ushtrisë jezide. Për rëndësinë e këtij muaji, flet shehu i kësaj teqeje, Sheh Rushdiu, i cili shpjegon praktikat dhe ndalesat që aplikohen gjatë këtyre 10 ditëve. Me fillimin e Muharremit edhe deri në ditën e Ashureve, aty ndodhi një luftë e papanin e herë në faqen e dheut. E që e përjetim, për ne, është që të jemi një përkujtim. Gjatë kryrit e 10 ditve, është një tërheke, thash. E mos e ngopjes me ushqime, mos dhanis mas epshit për ushqim, dhe i tërhekemi edhe prej botës që në rrethon një farmënyre. Dhe nuk hajim mish, nuk hajm edhe gjana tjera të cilat e shkaktojnë ose premjen, ose luksin, dhe gjithashtu ujin nuk e pijim, pijim sa ma pak, edhe ato në gjohë se e pijim pak si trubullt, asim, mos më në dokë si uj. Ato muj me kas, me përzi, muj me kafe, me përzi, muj me dishka, mi po gjatë natës. Jo, pastrimi duhet më bo, sepse ne për shumën gjatë ritualit, po këtu edhe mujë mudirës. Zishri përveç lutjeve, për cilët edhe me instrumente të caktuara muzikore. Pjesë e ritualit të ditës e fundit të muajit Muharrem është edhe shpimi me zarpë. Kur dërvishi arrin në nivelin e ekstazës, i cili efekt si pas sufisteve arrihet për shkak të lidhjes së fortë me Zotin, disa dërvish si pas vullnetit të tyre bëjnë edhe shpimin e trupit, gjest i cili bëhet për ta përkujtuar kohën kur Huseini ishte qëlluar me shtizë në shpinë gjatë luftës së Qerbelas. Edhe përdorja e zarpit, gjatë ritualit të dhikrit përmendës e Allah Xhelal Xhelaluhu, ku mund me ndodhë dhe që dërvishi edhe me kalu në ekstazë, me një gjendje tjetër, sepse ashkja apo dashonia ndaj Allahut Xhelal Xhelaluhu dhe lidhja fort mes mërshidit edhe muridit apo dervishit bëhet në atë moment që të kalojë edhe në ekstaz. Sheh Rushdiu fton të gjithë muslimanët që natën e madhe të Ashureve të përgatisin edhe Ashure, pasi që sipas tij kjo natë është e paraparë edhe me kalendarin islamik. Në praktikën islame, muslimanët e tjerë të cilët nuk janë sufist, rekomandohen të agjerojnë 10 ditët e muajit Muharrem. Por, për dallim prej dervishëve, ata nuk bëjnë hashure e zeqër të këtij lloji. Agjerimin e mbajnë njëjtë si në muajin Ramazan.